Ju falenderojm shumë, urime dhe suksese. Mund të uleni tani. E pra si që shikoni, repertori i kësaj qendre kulturore për të fëmijë me siguri që është shumë i gjerë. Ata e japin shumë rëndësi këngës së lehtë, por gjithashtu edhe asaj popullore, kryesisht asaj kurtane. Tani do të na e ndriçojë edhe më shumë studio një vajzë që e ka emrin Enkelejda. Unë ftoj Enkelejdën këtu. Ti Enkelejda në çfarë klase je? Në jam në klasën e 8. Sa vjet ke që e vazhdon këngën? Këngën kam pothuajse 5 vjet që e vazhdoj rregullisht. Po. Cila është kënga me cilën do na përshëndesësh tani? Kënga me të cilën unë do t'i përshëndes tani është një potpuri kurtane dhe është këngë popullore shumë e bukur. Faleminderit, studio është vetëm për ty. Shumë faleminderit. Ishte vërtet shumë e mirë. Dashur miq, tani këtu në studio, siç e tham në fillim të emisionit, ata kanë ardhur me prindër dhe mësues. Këtu kemi mamat e tyre edhe baballarët i kemi gjithashtu, pa prekupimin dhe interesimin e të cilëve ata nuk do të kishin këtë rezultat apo jo. Unë dua që t'ju bëj disa pyetje, do të kemi një dialog tepër interesant me juve. Dhe pikërisht dhe i drejtojmë kësaj mamit këtu, që do na prezantohet një herë me emrin, dhe gjithashtu se cilin fëmijë ka sjell këtu. Unë jam mamaja Enkelejdës, që sapo ndoqët, dhe jam Merita Kamani. Pa, pse është mirë që fëmija të vinë në qendrën kulturore? Sepse argëtojnë shumë dhe plotësojnë edhe dëshirën e tyre për këngën. A i pengon kjo qendrë kulturore ndonjëherë në aktivitete që organizon? Jo, vetëm se ju zgjeron horizontin për këngën, edhe mësimet nuk i lejnë. Talentin kush ja ka zbuluar Enkelejdës? Në fakt, falë mësuse Rakipës, sepse edhe unë e kam pasur mësuse, edhe qëllon dhe fëmija im sot e kam mësuse, falë asaj kam zbuluar talentin e fëmijës tim. Shumë faleminderit. Do të kalojmë tani edhe nga artista e baballarëve, apo së shu. Zotria këtu, mirë se erdhët në studio, falenderojmë që... Mirë se ju gjetëm, dhe urime, dhe ju si drejtuese, jemi misionin. Ta që... Juve jeni, me cilit të fje? Unë jam prindi i Egisës, që është atë në kratë mësuse Rakipës, edhe i Gretës Vogël, të që së shkollë, për është dëshëronë edhe këtë bërë artista e Vogël. Me thëndë drejtën, këto dhe në arëktojnë edhe ne, dhe jo vetën në vetën e tyre, për në arëktojnë edhe ne prindërve me këngët e tyre dhe me melodit. Unë kam disa ko që i ndjek edhe këtu në studiot e televizionit tuaj, po edhe në aktivitetet të tjera që kemi organizuar në qytet, në ndrejtimin e dy udhëheqësve, mjeshtrave të këngës qoftë Rakipës, po edhe në udhëheqjen e muzikës profesor Yllit. Kështu që këto fëmijë janë të mrekullueshëm dhe me këngët e tyre na kënaqin të gjithë. Po, me sa kuptova unë, se dhe unë vetë merë me qendrën kulturore të fëmijëve, mua nuk më pengon, besoj se asë ka nuk i pengon aja. Jo, në si mënyrë, jo. Po, juve si prinde, a ju pengon dhe jenë aktivitete që ju duhet i shoqëroni? Dhe që, ne nuk nga pengon. Që të fëmijat, që sepse është një loj talenti që këto kanë, si fëmijët vegje pra, disa kanë talent të bëhen sportist. Këto që kemi këtu sot në studion tuaj, kanë talentin që të bëhen në muzikant dhe arshëm që do të mbushin ekranet e televizionit me këngët e tyre të bukura, me dhallët, me gjitha gjërat. Kështu që neve do të mbështesim vazhdimisht në aktivitetet që do të organizojmë. Shumë faleminderit, një dorë trokitje. Unë në një prind tjetër, dua që të më thotë se cilat janë të mirat që marrin këta fëmijë nga kjo qendër kulturore për fëmijët cila me siguri që me aktivitetet e saj, ata i argëton shumë gjithashtu. Fëmijët kanë marrë pjesë në shumë aktivitete, në kandalja shtetit, në Macedoni, në Malë të Zi, bronda Shqipëris, dhe më thonë në qytetet e mëdha, Tiran, në Pogradec, Durrës, në Kruj. E pra me sa duket që kanë bërë dhe ata të njori, arë për persona. Ka dhe fëmijë që kanë marrë pjesë në festivalin e Shkodrës. Pa? Nga këto fëmijët është djali im, Enea, edhe një shoqja e djalit, Semi, që kanë marrë pjesë. Po, zonja këtu, diçka? Unë kam vajzën këtu. Është viti 2 që merë pjesu, vjetë mori pjesë në fest folku në fëmive të muzikës populore. Fitoj që minë të përtu se jam mërë vogël, edhe jam shumë e knaqëm. Shë
E ka filluar me këmbë të mbarë, me sa duket. Shumë. Një duart lëkitje. A jeni të kënaqur nga këto aktivitete që organizon qendra kulturore fëmijëve? Ne jemi shumë të kënaqur nga këto aktivitete, fal Rakive Karajës dhe Ylli Kalajës që na i mbështet këto fëmijë dhe na i argëton kur kanë mundësitë veta që janë pa prishur kohën e studimit, mi fjalë, po sakrifikojnë shumë vetë ato për të na ndihmuar edhe neve në këto aktivitete. A kanë dëshirë ata që të shkojnë gjithmonë më tepër në këtë qendër kulturore? Ne jemi shumë të kënaqur se edhe fëmijët janë të kënaqur. Aktivitetet zhvillojnë shpesh, do më thëmë çdo festë, çdo përveç festave kanë edhe festivalin që bëjmë çdo vit, edhe kanë një arkëtim shumë të mirë, si fëmijët edhe ne prindit bashkë me ta. Si ndikon familja për të trashëguar këngën popullore tek brezi i ri? Po, familja ndikon shumë në trashëgimin e këngës popullore, sepse ne si familje kemi trashëguar brez për të brezi këngën popullore, dhe rëndësi ka që këndohet e ruaj tradita popullore. Atëherë, unë jam Kejti, më pëlqen shumë kënga popullore pasi nga vetë emri është kënga e popullit dhe unë këngën Ani Krubeti qof më kuqë që do këndoj tani dua t'ja përcjell popullit. Oh,
Faleminderit, ishte vërtet shumë e mirë. Tani unë dua të pyes edhe një prind tjetër, se si quhet dhe cilin fëmijë shoqëron? Unë quhem Melida Çangu dhe shoqëroj fëmijë Kisi Çangu. A jeni të kënaqur juve me këtë aktivitet që organizon kjo qendër kulturore për fëmijë? Po, për sa 3 muaj që jam që kam qenë, jam shumë e kënaqur. Po. Dhe për të treguar magjinë këtyre aktiviteteve që i tërheq aq shumë këta fëmijë, tani do të rikthehemi pak duke kërcyer me vallën e Lelekut. E meritojnë edhe një duar trofitje tjetër më të fortë. Ishit shumë të mirë. Edhe ju të dy dua të më bini këtu se ju ishit kryesorët këtu, ju ishit ata që e bëni komplet këtë vallën e bukur. Si ke emrin? Urim Ballu. Ti Urim, sa vjet ke që merresh me qendrën kulturore të fëmijëve? Kam 3 vjet. Këtu çfarë roli kisha?
Këtu kisha rolin e mjekut, e cila të shikohet në zonën tonë, sidomos në Bubqë. Pa. Po, vajza, këtu si e ka emri? Unë quhem Egisa Gjika. Pa. Dhe i gotë shumë e bukur. Që roli kisha të kjo valli aty? Unë kisha rolin që të ushje Lelekun. Po, në herë të tjera që roli ke? Unë herë të tjera kisha rolin... E? Në speaker. Një duartë rëkitje shumë të fort. Shumë faleminderit, do kalonin qikë të tani që pysim edhe këto të tjerët. Si e kemen? Unë jam Arlin Babasi. Qa klasë dhe sa vjetë kishë merë? Jam në klasën e 6 dhe kam 3 vjetë që merë me këta. Cili është roli jotë këtu që ju pam në tani në këtë valën e Lelekut ka ishtë të bukur dhe në fushkruje? Roli im në valën e Lelekut është roli instrumentistit dhe në fushkruje unë jam prezentuesi të gjithë koncerteve që bënë kjo qendër kulturore. Bëj, shikoni sa prezentues që u bëm tani 3 prezentues. Djali këtu? Unë jam Andi Stafuka në klasën e 6. Unë kisha rolin e instrumentisti. Në rolit e tjera, unë përveç e kësaj instrumentisti, kam qenë edhe këngëtar në grupin kulturor të përshkrujës. Pa, po djali vogri këtu që është shumë i shkatët, edhe unë nuk ullë një herë aty në staj, gjithë kozë duke lëvizor. Si ka emri? Unë që jam Gjallë Zili. Pa, ti Gjallë, që roli ke këto? Unë kam të rolin balet e Lelekut dhe hip-hop. Edhe hip-hop, ti e repisti i komplet qëndës kulturarit të fëmive. Ta jo që ke ndorë qërë është, që te o shpjegojmë fëmive që në ndjekin? Kjo është komona Delës, që e përdojnë Delët shpesh në kulot. O, ta një kjo e meriton një duartë rokitje dhe vërtet forta. Vajza këtu? Qërëmërës dhe Kurti, jam klasën e 8 shkollës në ndjeqare që malë stafa. Në këto valë pata rolin e instrumentistit, ndërsa në qytetin tim, kjo quhet Sistra. Dhe nërsa në qytetin tim kam kënduar në gjitha festivalet që janë zhvilluar. Pa, shumë faleminderit. Vajza këtu? Jam këtu. O, djallë! Ja kemi një djallë shumë të mirë këtu. Si e kemi? Unë quhem Enea Terashi, jam në klasën e 6 B, shkolla që malë stafa. Po dhe, qëfar vegli ke? Në valën e Lelekut luajta rolin e instrumentistit që ky instrument është fyeli. Po, po në aktivitetet tjera? Në aktivitetet tjera, unë kam rolin e një këngëtari. Po. Vazhdoj me anën tjetër të studijës. Vajza këtu, Keti, që roli ka? Unë kam rolin e instrumentistet, ky instrument është një qyp. Po? Jam 11 vjeqë në klasën e 6 dhe kam 6 vjeqë që merë me muziken. Po, përveç që instrumentistet në këtë vale, ke dhe rolin e këngëtares në aktivitetet tjera. Po, vajza? Po, quajmë se mi e upe dhe jam në rolin e instrumentistit. Po? Këto jam në Shkopi, në Fushkruj, herë tjera jam në rolin e këngëtares. Po? Jam në klasë të 6. Pa, shumë faleminderit. Vajza këtu? Jam Sidarela Pengili, jam në klasën e 6. Këtu kam rolin e instrumentistës dhe... Që ke vishur shumë bukur, e? Faleminderit. Edhe në fushkruj kam rolin e këngëtares. Pa, pas këtë njëtin instrument me Keti, në? Pa. Shumë mirë. Vajza këtu? Unë quhet Gjeni Loci. Me këtë kostumin popullor shumë të bukur. Unë quhet Gjeni Loci, jam në klasën e 3, në shkollën 9-vjeçare që marë stafa. Pa. Unë këtu jam në rolin e instrumentistit, kjo është një instrument që mban tingullin. Pa. Ju falenderoj shumë, ishit shumë simpatik dhe shumë të mirë. Por, a me ndoni se du t'a lëm e kajqë, ku t'ja kushtuat të vale që e bët kajqë bukur këtu, kjo vajza dëna e thamë të, a? Këtë vale ja kushtoj gjithve këtura që janë në studio, profesorin dhe mësar ekipës që nga kanë mbështetur gjithmonë. Pra kjo qendrë kulturore për fëmijë ka në gjirin e saj edhe kërcimtarët, të cilët e bëjnë edhe më të plot figurën e kësaj qendrë kulturore për fëmijë, e cila kryen një rol të madh në aktivitetin artistik të këtij qyteti. Duke e ditur se sa e vështirë është që të punosh me fëmijët dhe me aq pak mbështetje sa ata kanë, si arrini të përballoni që të ketë aq shumë larmi në aktivitetet tuaja? Dua të drejtoj këtë pyetje drejtorit të qendrës kulturore të fëmijëve, zotit Ylli Kalaja. Njëherë faleminderit televizionit publik shqiptar për ftesën që i bëri grupit
artistik të pëshyrës. Falenderit juve që pranua ftesën. Dhe një përshëndetje të veçantë kam për prindrit e mrekullueshëm të tyre fëmijëve, që kanë qenë mbështetja dhe sponsorat kryesor të gjithë aktiviteteve që kemi bërë ne bashkë me Rakipën. Në qytetin e Fushkryes është krijuar një traditë e mrekullueshme për sa i përket këngës, qoftë asaj qytetare, qoftë folklorike, qoftë këngës për fëmijë. Po. Të gjithë këto elementë që shikoni sot në studio i janë pjesëtar të gjitha aktiviteteve kombëtare dhe ndërkombëtare. Mund të përmend këtu Chelsea Art, Gjeniu i Vogël, Festivali Mbarkombëtar për fëmijë në Shkodër, Festivali i këngës qytetare për fëmijë në qytetin e Vlorës, ku Fushkruja u nderua me çmim të dytë. Në Shkodër të gjithë elementet që kanë marrë pjesë kanë dalë në natën finale, dhe tek Festivali Chelsea Art Keti është fituese e çmimit të tretë, Enkreta ka marrë një fituese e çmimit të dytë. Semi është fituese e çmimit inkurajues. Enea, së bashku me Semin, e kemi dhe dy elementë që ka marrë pjesë në festivalin e Shkodrës. Pa, sepse si që kemi vënë re në aktivitetet tuaja që juve merë një pjesë, Qendra Kulturare e Fëmijëve të Fushkrujës nuk merë pjesë vetëm në aktivitetet që zhvillohen brenda Shqipërisë, por edhe jashtë shtetit. Po, kjo është e vërtetë. Ne kemi dhënë koncerte qoftë brenda Shqipërisë, si Durrës, Librazhd, Laç, Kruj, njëkohësisht kemi dhënë koncerte edhe në Maqedoni, në Dibrën e Madhe, ku pritja ka qenë e jashtëzakonshme. Janë pritur në mënyrë të shkëlqyer të gjithë këta këngëtarë që kemi këtu sonte. Kemi dhënë koncert edhe në Malin e Zi, në qytetin e Ulqinit, ku janë filmuar nga shumë televizione, dhe Radio Ulqini transmeton dhe televizioni lokal i Ulqinit transmeton programin e këtij grupi. E veçanta e këtij grupi është sepse këtu ndërthurën shumë elementë. Ndërthurët kënga e moderuar popullore me këngën folklorike, ndërthurët vallja folklorike siç e pat, por njëkohësisht këto fëmijë i janë të apasionuar dhe mas rrimë si hip-hop, edhe mas baletit modern. Si këtu sonde kemi për shumë dhe Elisën, e cilë është pasionante, ishe Gjeraldi, pa, që është një repist. Eksemplari i rrimë si hip-hop. Edhe se Fushkruja është qendër e vogël, mund të ashtu Fushkrujën qytet i këngëtarëve. Pa. Sepse ka këngëtarë plot. Dhe mësuesja e muzikës, Rakipja, bën një pun të specifikuar me të gjithë elementin që kemi. Ja, për shemën e kemi grupin e vogël këtu. Pa. Që ka filluar, pra është grupi i madhë, që ka vite e vite që interpreton, po tani kemi marrë dhe grupin e vogël, të cilët dhe këta do të bën si grupi i madhë. Pa. Mund të përmend këtu, Gjuljen, Shilën, Kesin, Gjesuitën, Gjuljen, Endrin, dy motat Babasi, dy motat Gjakani, që janë të shkëlqyra. Pa. Të shkëlqyra. Edhe... Mi po, gjatë punë që ne bëjmë për t'i profesionuar si këngëtarë, bëhet një punë specifike profesionale. Mund të them që gjatë seancës e provave që ne ushtojmë bashkë me Zyrsh Rakipën, fillojmë tek vokalicat, të cilat ndihmojnë edhe për ngrojnë e vokalit, edhe për zgjerimin e shtrirjes vokalit, këto punojmë nga ana interpretative, dhe e veçanta e këtij grupi është sepse ky grup edukohet me muzikën popullore autoktone shqiptare, pa ndikime të këngës popullore të huaj. Pra ne majmë perdat e muzikës popullore shqiptare. Dhe kjo është një eveniment shumë i veçantë që fëmijët të edukohen me traditën tamam shqiptare. Pa. Dhe pikërisht tani grupi i vogël me që e prezantuat dhe juve, unë e thoj që të na këndojnë edhe një këngë tjetër. Do vini këtu të gjithë, të jeni shumë të mirë. Po do ma thoni edhe këngën, nëse qarë këngët do këndoni. Kush është këngët që do këndoni tani? O, Miushe. Miushe. Dhe ndike me shumë knajci, po kujdesi mos e o hamatja Miushe, në? Këndeni bukur këngën. Thank you.
ishit me vërtet shumë të mirë, suksese. Tani duhet më thotë se kush është Urimi. Urimi është këtë djali këto, që dhe nga tregoj tani, diçka rreth vetes së vetë, nga tregu pa kush e ka zbuluar talentin tënë, se ti ishe shumë i talentuar, nuk të rritën veshët, ja. Talentin të konë në ka zbuluar Zysha Kipja dhe Përse Rulli, të cilët po me thonin që a mund të bësh këtë vale. Pa, e ti me siguri që e ke pranuar me shumë qefë. A knaqeni ati ke pa te qendra kulturore e fëmijëve? Po knaqemi sepse bëjmë prova, bëjmë sidomos për festat. Me cilin grup je më shumë i shoqëruar ti? Me grupin artistik. Të këngëve, edhe të valëve. Me grupin e madh apo atë vogël? Me grupin e madh, ke një çik qef që të rish edhe ti aty, a? Po. Kush e ka zbuluar talentin e Marsidës? Atëherë talenti im u zbulua nga mësuesja Rakipja dhe Profesor Ylli, të cilët zhvilluan një konkurs për gjithë fëmijët e shkollës nëntëvjeçare Qemal Stafa, dhe një prej fituesve të shumtë atij konkursi isha dhe unë. I falenderoj shumë dhe i përgëzoj për iniciativën që kanë marrë për të rritur vlerat qytetit të Poshtërisë gjithashtu të fëmijëve të saj. Ke menduar? Vërtet fjalë shumë të bukura këto, por a ke menduar ndonjëherë se ç'do të bësh kur të rritesh? Që më pëlqen të bëm kur të rritë, më në profesioni, nuk ka lidhje me muzikën, mua më pëlqen shumë mjekësia, ndërsa muzika për mua është një hobi, një pasion. Por gjithmonë do të mbetet diçka e pëlqyer për ty, a? Kur i zgjidhni këngët për t'i kënduar, a e merr mësuesja edhe mendimin tuaj? Po, pa tjetër, kjo është një gjë shumë rëndësishme, ne bashkëpunojmë me mësuesën dhe profesorën dhe bashkë do më thënë i zgjedhim edhe këngët. E tani do na përshëndesim me një këngë? Po. Do të ndjekim me shumë kënaqësi.
Xhenit pëlqen shumë të këndosh këngë popullore, ëh, megjithëse e ka që vogël, ai këndon shumë bukur edhe me shumë pasion. Si e ka titullin kënga që do të na këndosh tani? Ne do të ndjekim me shumë kënaqësi. Karaj, udhëheqësja artistike e këtij grupi, e cila dua të më thotë se sa e vështirë është për këta fëmijë që ta këndojnë këngën popullore. Mirëseerdhët një herë. Faleminderit një herë për studion. Megjithëse unë do të falenderoja nga zemra departamentin e fëmijëve pranë këtij televizioni, televizioni shtetëror që për mua unë e kam filluar dhe do ta mbyll me këtë televizion. Shumë faleminderit. Tashti, do t'i përgjigjem pyetjes tuaj, sepse të punosh me fëmijë është sa e bukur, por edhe shumë e vështirë. Megjithatë, unë duke u nisur nga dëshira e mirë, sepse edhe pse është një qytet shumë i vogël, Fushkryja ka fëmijë shumë të talentuar, dhe duke pasur parasysh këto talenta, mundohem dhe lodhem shumë që këtyre ose këti brezi i ri, sepse kuptohet që breza do t'ja lënë brezit, dikur kam qenë unë si këta që i kam kënduar këto këngë, ndërsa sot kam dëshirë që këngët që i kemi kënduar ne dikur t'ja u trashëgoj këtyre fëmijëve të mrekullueshëm që ndodhen sot këtu. Po, cili është sekreti i punës suaj artistike që ju bëni me këta fëmijë?
Tashi sekreti i punës është vetëm sepse shumë e mrekullueshme si punë. Shumë e mrekullueshme, po un do të thosha që është pasioni në rast të parë dhe e dyta që këto këngët popullore, këto perlat e bukura të këtyre këngëve popullore, un kam dëshirë që të mos humbasin, por t'i këndojnë shumë bukur ashtu siç i ka kënduar populli ndër vite dhe të vinë ashtu siç janë kënduar të vinë edhe sot te këta fëmijë të mrekullueshëm. Ç'të të uronit juve këtyre fëmijëve? Fëmijëve un do të uroja që të bëhen artista të shkëlqyer, të vinë, kupton, në ngjyrmat tona, ashtu siç i kemi kënduar ne këto këngë, edhe këto t'i këndojnë këto këngë, kupton, biles. Kam dëshirë, zakonisht mësusi mundohet që nxënësin ta nxjerr më mirë se sa vetja. Do të falenderoja nga zemra zyrën arsimore Kruj, shkollën nëndvjeçare Qemal Stafa Fush Kruj, njëkohësisht edhe stafin pedagogjik të kësaj shkolle, ku unë jam pjesëtare dhe mësuese e edukimit muzikor të kësaj shkolle. Po. Dhe diçka të fundit, zonja Rakipe, atë nostalgjinë tuaj që keni pasur kur keni qenë edhe juve në moshën e këtyre fëmijëve, me çkëng do doni që t'ja u përcjellni atyre? Atyre, dikur e kam kënduar unë këngën Kur Bjen Fylli Çiftelia. Sot kam qef që këtë këngë ta përcjelli një nga nxënësit e mia dhe një nga pasardhësit e mia. Besoj se do ta justifikoj, them. Dhe ajo është? Me mënyrën e të kënduarit. Dhe vajza që këndon këtë këngë është Sidorela Pengili, nxënësja ime. E ftem Sidorela. Sidorela, tani është rradha jote për të kënduar një këngë kaq të bukur. E ndjekim. Thank you.
melodia bukur t'ingullon. Këngët pjesëmarrëse në festivalin e Shkodrës ishte edhe një nga këto këngë të fëmijëve të Fushkrujës. Atë e këndonte ky djali këtu që ndjemin emrin e kishte Enea, po mbiemrin? Qerashi. Po. Kënga jote titullohej? Që më thrasin vagabond. Kush ta ka bërë tekstin dhe muzikën? Tekstin e muzikës më ka bërë Florian Kalaja. Po. Do të thonte ndonjë gjë kjo pse më thon vagabond? Ishte ndonjë gjë konkrete? Që kishte lidhje me ty, me ndonjë shok tëndin, apo thjesht ishte vetëm teksti këngës? Thjesht vetëm teksti këngës, po me mua mund të kishte lidhje, sepse vetë titulli quhet pse më thrasin vagabond. Po këngë popullore këndon ti? Unë këndoj këngë popullore. Ku e ndjen veten më mirë, te kënga e lehtë apo te ajo popullore? Te të dyja. Te të dyja. Ne do të ndjekim tash me shumë kënaqësi. Thank you.
shumë faleminderit. Ky ishte, të dashur miq, vetëm një fragment nga aktivitetet e kësaj qendre kulturore për fëmijë, këtij ansambli për fëmijë të qytetit të Fushkrujës. Pasioni, dashuria, këmbgulja për artin dhe dashuria për jetën i ka bërë këta fëmijë që të na tregojnë gjëra kaq të bukura. Gjithashtu edhe mësuesit, të cilët ata i udhëheqin, zoti Ylli Kalaj dhe zonja Rakipe Karaj. Ne ju përshëndesim të gjithëve. Ky ishte emisioni që neve kishim përgatitur për ju dhe tani do t'ju lëmë në tikun dhe një këngë tepër të bukur në kërcimin e një vajzi që e ka emrin Erlisa. Mirupafshim me emisionin e ardhshëm. Dëgjoni kërcimin sepse është tepër i bukur. You're my lover, undercover. You're my sacred passion and I have no other.